Gjykata pritet të jap sot vendimin ndaj ish menaxherit fushatës së presidentit Trump, Paul Manafortin, në akuzat për mashtrime financiare. Një senatore amerikane me karrierë të gjatë ushtarake dëshmoi se ishte përdhunuar gjatë kohës që shërbente në forcat ajrore. Partia Demokrate përjashton kanalin televiziv Fox News nga organizimi i debateve mes kandidatëve të saj gjatë fushatës paraprake për Shtëpinë e Bardhë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision ndër të tjera do të ndiqni, në Kosovë Parlamenti miratoi leximin e parë të platformës për bisedime me Serbinë, me anë të së cilës synohet, siç thuhet, të caktohen vijat e kuqe të Kosovës dhe të sigurohen zgjidhja e të gjitha çështjeve të hapura me Serbinë. Në Tiranë, një gazetare britanike bëri të ditur se zyrtarët i kanë anuluar përtërritjen e lejes së qëndrimit për shkak të punës së saj si gazetare. Të pyetur nga Zëri i Amerikës, zëdhënësit e Ministrisë së Brendshme dhe policisë deri më tani nuk kanë dhënë asnjë shpjegim për arsyeën e mos zgjatjes së lejes së qëndrimit. Sot një gjykatë federale pritet të jap vendim ndaj Paul Manafortit, i cili shërbeu si menaxher i fushatës presidentit amerikan Donald Trump për disa muaj, lidhur me akuza për mashtrim fiskal dhe bankar. Zoti Manaforti rrezikon nga 19 deri në 24 vjet burg për një person që mbush 70 vjeç në 1 prill. Kjo do të thotë se ai mund të kalojë gjithë pjesën tjetër të jetës pas hekurave. Avokatët e zotit Manaforti kanë kërkuar një ndërshkim më të lehtë, duke thënë se ai ka probleme shëndetësore dhe se reputacioni dhe financat e tij janë dëmtuar prej ndjekjes penale që ka marrë një vëmendje të madhe publike. Prokurorët kanë thënë se koha e burgimit që sugjeron udhëzimi ligjor është e përshtatshme dhe se sipas tyre Paul Manaforti duhet paguar gjithashtu dhe një gjobë që varion nga $50.000 në $24 milion. Një juri e dënoi zotin Manaforti në dhjetor për 8 akuza kriminale që kishin të bënin me fshehje të ardhurave nga autoritetet amerikane të taksave, para këto që ai kishte fituar gjatë punës si lobist në Ukrainë. Javën e ardhshme ai pritet të marrë dënimin për një çështje të dytë federale lidhur me akuza për komplot dhe manipulim të dëshmitarëve. Presidenti amerikan Donald Trump tha dje se ai do të ishte shumë i zhgënjur nëse njoftimet se Korea e Veriut por i ndërton një objekt për lëshimin e raketave janë të vërteta. Njoftimet për aktivitetin e ri në bazën e raketave në Tongchang-ri erdhën vetëm disa ditë pasi presidenti Trump dhe udhëheqësi koreano-verior Kim Jong-un përfunduan pa pritur takimin e tyre të dytë në Hanoi, Vietnamit. Sipas burimeve të shumta, Korea e Veriut ka riparuar një pjesë të një baze për lëshimin e raketave që udhëheqësi korean verior Kim Jong-un kishte urdhëruar që të çmontohej pas takimit të tij me presidentin Trump në Singapur vitin e kaluar. 38 North, një projekt analizash që ndjek zhvillimet në Korenë e Veriut me seli në Washington, thotë se imazhet satelitore çojnë në përfundimin se në periudhën 16 shkurt 2 mars është rindërtuar struktura e platformës së lëshimit të raketave në Tongchang-ri, e njohur edhe si SOAE. Qendra për studime strategjike dhe ndërkombëtare me seli në Washington gjithashtu konkludoi se Korea e Veriut po bën një rindërtim të shpejtë në këtë zonë. Unë do të isha shumë i zhgënjur në qoftë se po ndodh një gjë e tillë. Është një raport fillestar, ne ishim ata që e bën publik, por unë do të jem shumë i zhgënjur me kryetarin Kim. Do të shohim se çfarë do të ndodh, do ta shqyrtojmë këtë dhe në fund do të gjejmë një zgjidhje. Njoftimet për aktivitet të ri në Tongchang-ri erdhen vetëm disa ditë pasi presidenti Trump dhe udhëheqësi koreano-verior Kim Jong-un mbyllen papritmas takimin e tyre të dytë në Hanoi të Vietnamit. Bisedimet u ndërpren për shkak të këmbguljes së Washingtonit për një angazhim të plot për çnuklearizim nga Penjani në këmbim të reduktimeve apo eliminimit të sanksioneve. Këto përpjekje diplomatike të nivelit të lartë janë komplekse, thot ish ambasadori i Shteteve të Bashkuara në OKB Bill Richardson, i cili ka udhëtuar shumë herë në Korenë e Veriut. Unë mendoj se të dy udhëheqësit kishin bërë parashikime të pasakta për njëri tjetrin. Me fjalë të tjera, personeli i tyre ishte realist dhe e dinte se kishte mospërputhje të mëdha në lidhje me sanksionet, me atë se çfarë nënkupton çnuklearizimi apo një traktat paqeje, kishte paqartësi në të gjitha llojet e çështjeve, në rendin e masave që do të merren dhe madje edhe mbi kornizën e negociatave. Por zoti Richardson thotë se ai është optimist për progresin e ardhshëm.
Even though the summit ended bad and there was Edhe pse takimi përfundoi keq dhe shënoi një hap diplomatik prapa për të dy udhëhecit, unë nuk mendoj se do të përfundoj me kaq. Mendoj se ka një mundësi për të ecur përpara, të bazuar në pritshmëri më realiste nga të dyja palët. expectations on both sides. Për Shtetet e Bashkuara dhe Korenë e Veriut, ky është kapitulli më i fundit në një histori të gjatë dhe të komplikuar. Partia Demokrate përjashtoi kanalin televiziv Fox News nga organizimi i debatave mes kandidatëve demokrat në fushatën paraprake për president pas publikimit të një artikulli në një revistë në të cilën publikoheshin ullësit lidhjeve të afërta të rrjetit televiziv me Shtëpinë e Bardhë. Raportimi i kohëve të fundit në revistën The New Yorker mbi lidhjet e papërshtatshme mes presidentit Trump, administratës së tij dhe kanalit Fox News kanë çuar në përfundimin se ky kanal nuk është në gjendje të organizojë një debat të drejtë dhe neutral për kandidatët tanë, tha kreu i Komitetit Kombëtar Demokrat Tom Perez dje. Rrjeti televiziv Fox News nuk reagoi drejt për drejt ndaj raportimit të revistës The New Yorker, por tha se shpreson se Komiteti Kombëtar i Partisë Demokrate do të ndryshojë qëndrimin duke i quajtur gazetarët e vet ekipi më i mirë i debatit në biznes. Rrjeti televiziv Fox News, e cilëson veten si dhoma e lajmeve të Amerikës, dhe për vite me radhë përdor në transmetim sloganin i drejtë dhe i balancuar. Senatoria amerikane Martha McSally, veterane me një karrierë 26 vjeçare në forcat e armatosura e para grua në rolin e pilotes së një avioni luftarak, tha dje se vite më parë ishte përdhunuar nga një oficer në forcat e armatosura. Senatoria foli gjatë një seanse dëgjimore të Komisionit Senatit për shërbimet e armatosura. Seanca ishte organizuar për të dëgjuar dëshmi mbi dhunën seksuale në radhë të forcave të armatosura dhe për të diskutuar masa për parandalimin e problemit. Senatoria McSally tha se ajo nuk ishte raportuar se ishte përdhunuar, pasi ashtu si shumë viktima të tjera, ajo nuk ishte besim tek sistemi. Qëndrova në heshtje për shumë vjet, por pas shumë vitesh kur ushtria filloi të ballafaqohej me këto skandale dhe përgjigjja që po jepte ishte krejt e padenj, e mendova të nevojshme të tregoja përvojën time si viktime përdhunimit. U shtanga nga reagimi që pash ndaj kësaj dëshmie. Po thuaj se u largova nga forcat ajrore pas një karriere 18 vjeçare, thjesht nga dëshpërimi që ndjeva. Ashtu si shumë viktima të tjera mu duk sikur po përdhunohesha përsëri, këtë radhë nga sistemi. Senatorja u shpreh se ky reagim e bëri edhe më të vendosur për të ngritur zërin për viktimat e sulmeve seksuale në radhë të forcave të armatosura. Ajo tha se ushtarak të lartë nuk duhet ta shmangin problemin, por të bëhen pjesë aktive e gjetjes së një zgjidhje. Vjet Pentagoni tha se kishte marrë 6.769 raporte për sulme seksuale gjatë vitit fiskal 2017 në radhë të forcave të armatosura. Kjo shifër reflekton një rritje prej 9.7% në krahasim me raportimet për vitin fiskal 2016. Një gjykat në Francë shpalli fajtor sot një zyrtar të lartë katolik se nuk ishte raportuar akuzat e bëra ndaj një prifti për abuzim seksual. Kardinali Filipe Barbarin u dënua me kusht për 6 muaj në një prej proceseve gjyqësore që kanë marrë vëmendje të madhe publike në vend lidhur me skandalet e pedofilisë që kanë përfshirë kishën. Gjykata e shpalli fajtor kardinalin për mbulim të akuzave për abuzim ndaj një prifti në varësi të tij, i cili do të përballet me një proces gjyqësor më vonë gjatë këtij viti. Avokati kardinalit tha se do ta apelojë vendimin. Qeveria venezueliane ka urdhëruar dëbimin e ambasadorit të Gjermanisë për shkak të mbështetjes se ai ka dhënë udhëheqësit të opozitës Juan Guaido, i cili është angazhuar në një betejë politike kundër presidentit Nicolas Maduro. Në një deklaratë qeverisë thuaj se ambasadori Daniel Kriener kishte 48 orë afat për t'u larguar nga vendi lidhur me atë që cilësoi si ndërhyrje në punët e brendshme të Venezuelës. Urdhri erdhi pas takimit ditën e hënë me zotit Krieger dhe zotit Guaido në aeroportin e Caracasit, pasi udhëheqësi i opozitës venezueliane sapo ish kthyer nga një vizitë jashtë vendit. Juan Guaido e denoncoi vendimin e Nicolas Maduros gjatë një fjalimi të mërkurën përpara asamblesë kombëtare. Zoti Guaido, i cili njihet nga Shtetet e Bashkuara dhe rreth 50 vende të tjera si udhëheqësi i përkohshëm i Venezuelës, u rikthye në Venezuelë pas një turneu në disa vende të Amerikës Latine, në kundërshtim me një urdhër gjykate që i ndalonte atij udhëtimin jashtë vendit. Në Shqipëri, drejtori për zgjerim në Komisionin Evropian, Christian Danielson, tha sot se vendimi i opozitës për të hequr dorë nga mandatet parlamentare minon në mënyrë serioze rrugtimin e Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian.
Këtë deklarata i e bëri në përfundim të takimeve me drejtuesit e opozitës dhe kryeministrin Edi Rama, ndërkohë që kryetari demokrat Lulzim Basha përsëritej se për opozitën nuk ka kthim pas. Ju kujtoj të nderuar teleshikues që materialin do ta transmetojmë vetëm pas pak minutash. Ndërkohë do të shohim të tjera zhvillime. Në Tiranë, një gazetare britanike bëri të ditur se zyrtarët i kanë anuluar për të rritjen e lejes së qëndrimit për shkak të punës së saj si gazetare. Alice Elizabeth Taylor i tha Zërit Amerikës se dyshon se anulimi i procedurave për leje qëndrimin e saj erdhi befas pas shkrimeve kritike të saj ndaj qeverisë. Të pyetur nga Zëri i Amerikës, zëdhënësit e Ministrisë Brendshme dhe të Policisë, deri në momentin e përgatitjes së këtij materiali për transmetim, nuk kanë dhënë shpjegim mbi arsyet e moszgjatjes së lejes së qëndrimit. Ndiqni për më shumë korrespondentin tonë Liliana Golli nga Tirana. Gazetarja britanike Alice Elizabeth Taylor thotë se qeveria shqiptare nuk i përtëriti lejen e qëndrimit në Shqipëri për shkak të punës së saj si gazetare. Ajo jeton në Shqipëri prej një viti e gjysmë, u fejua me një djalë vendas dhe pret të lind një vajzë nga kjo lidhje. Por tani thotë se qeveria i anulloi rinovimin e lejes së qëndrimit për shkak të punës si gazetare. Unë dorëzova të gjithë dokumentat sipas procedurës së lishme. Ata më thanë se janë në rregull, se kishin gjithçka që duhej dhe se gjithçka ishte shkëlqyer. Bëra edhe pagesën, që ishte hapi i fundit i procesit. Ata më thanë se gjithçka është okay dhe se mund të shkoja pas 2 javësh të merrja dokumentat. Nuk shoh arsye pse një procedurë standarde me vazhdim të rregullt të prapësohet me një urdhër nga lart pak ditë më pas. Procedura e leje qëndrimit tim u anullua nga një zyrtar më i lartë se ai i zyrës së emigrimit, tha gazetarja Taylor. Por çfarë shkroi dhe raportoi Alice Taylor në shkrimet e saj? The allegations that were published, the wiretaps that were published in Voice of America. Unë shkrova për lidhjet korruptive që dolën në përgjimet e publikuara nga Zëri i Amerikës me telefonata gjatë zgjedhjeve të kaluara. Shkrova për protestat e opozitës dhe për tenderat e dyshimit. Shkrova për dëmtimet e mjedisit. Alice thotë se ka raportuar vetëm fakte dhe jo komente, por pas kësaj ajo dhe familja e saj u goditën me gënjeshtra nga disa portale që mbështesin qeverinë. Kjo përkoi me kohën kur aplikoi për të përteritur lejen e qëndrimit. Nuk ishte as pak e lehtë të shkonte në përzyra sepse është shtatzan për 6 muaj dhe për 3 muaj ishte shumë e sëmur. Por zyrtarët e qetësuan se nuk ishte problem dhe se mjaftonte vetëm një certifikat mjekësore për këtë. I've chosen to live here. I'm having a child here. I'm having a family here. Kam zgjedhur të jetoj këtu, kam familjen dhe kam fëmijën tim këtu. Kam bërë qindra shkrime pozitive për Shqipërinë, por kam po ashtu të drejtën të kritikoj. Unë kritikoj sepse dua më të mirën për vajzën time, familjen dhe miqtë e mi dhe nuk mendoj se problemet mund të zgjidhen duke i lënë ato më njam, tha gazetarja Alice Taylor. And I don't think any problems are ever solved by ignoring them. Alice ka bërë shumë shkrime për të promovuar Shqipërinë dhe turizmin këtu. Ajo organizon komunitetet e banorëve të pastrojnë zona turistike dhe bashkë me ta ka hequr tonelata plerash nga plazhet e Shqipërisë. Por krahas këtyre detyrave qytetare, ajo thotë se ndjen si detyrë si gazetare që të shkruaj për gjërat që nuk janë të drejta, si kanjoni i Holtës, hidrocentrale të tjera që po dëmtojnë lumen apo zhvillime të ndryshme brenda vendit. Ajo qëndron tani në Shqipëri në mënyrë të paligjshme dhe duhet të largohet për t'ia nisur gjithë aplikimeve nga fillimi në zyrën e emigracionit. Një raport mjekësor thotë megjithatë se Alice nuk mund të udhtoj për shkak të ndërlikimeve të shtatzanisë. Ndërkohë që gazetarja Alice Taylor është në pritje të dokumentave nga zyra shtetërore, edhe Zëri i Amerikës u interesua për të pranë autoriteteve shtetërore. Zyrtarët e ngarkuar me marrëdhëniet me shtypin pranë policisë dhe pranë Ministrisë Punëve të Brendshme thanë nga telefoni se do të merrnin informacion për këtë rast dhe mund të kishin një reagim sqarues më vonë. Për Zërin e Amerikës, Liliana Golli, Tiranë. Në Kosovë, parlamenti miratoi platformën për bisedime me Serbinë, me anë të së cilës synohet si shtuhet caktohet vija e kuqe e Kosovës dhe sigurohet zgjidhja e të gjitha çështjeve të hapura me Serbinë për të siguruar njohjen e pavarësisë së Kosovës. Por procesi i bisedimeve mbetet i pezulluar për shkak të tarifave të vendosura nga qeveria ndaj mallrave serbe. Për këtë çështje, në fundjavë pritet të vinë në Prishtinë zëvendës sekretari amerikan i shtetit David Hale, i cili ka paralajmëruar mundësinë që gjatë këtij viti të arrihet një marrëveshje nëse fillojnë bisedimet. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheo. Me 61 vota për, Parlamenti i Kosovës miratoi platformën për si shtuhet dialogun për marrëveshjen përfundimtare
ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Platforma synon si thuhet të caktojë vijat e kuqe të Kosovës në bisedime dhe zgjidhjen e të gjitha çështjeve të hapura me Serbinë për të siguruar njojën e pavarësisë së Kosovës. Por as platforma dhe as ekipi për bisedime nuk kanë siguruar konsensus politik në vend me që opozita nuk është bërë pjesë e tyre. Madje ajo bojkotoi debatin e sotëm duke theksuar se është kushtetuta e Kosovës ajo që rregullon çështjen e bisedimeve me Serbinë. Procesi i bisedimeve mbetet i pezulluar për shkak se Beogradi kurszon vazhdimin e tyre me heqjen e tarifave ndaj mallrave serbe që qeveria e Kosovës i vendosi në nëntor të vitit të kaluar. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kërkojnë pezullimin e tarifave në mënyrë që të japet rrugë bisedimeve dhe arritjes së një marrëveshjeje që shihet vështirë e arritshme për shkak të qëndrimeve tërësisht të kundërta të palëve. Në një përpjekje për të nxitur palët që të ulen në tryezën e bisedimeve, me 8 dhe 9 mars pritet të qëndrojnë në Beograd dhe në Prishtinë, zëvendës sekretari amerikan i shtetit David Hale. Në një intervistë për të përditshmën serbe, danas, zoti Hale ka thënë se nuk u takon Shteteve të Bashkuara që të diktojnë përfundimin e bisedimeve ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Ai ka paralajmëruar dhe mundësinë që gjatë këtij viti të arrihet një marrëveshje ndërsa fillojnë bisedimet. Është koha që të marrin fund provokimet nga të dyja palët, të pezullohen tarifat, që Beogradi dhe Prishtina të kthehen bisedimeve të drejtuara nga Bashkimi Evropian dhe që të dyja palët jenë të përcaktuara për paqe, citohet të ketë thënë ai. Zoti Hill është zyrtari më i lartë amerikan që kohët e fundit viziton Kosovën për të nxitur autoritetet që të hapin rrugën për vazhdimin e bisedimeve duke pezulluar në tarifa ndaj mallrave serbe. Javën që lan pas dy zyrtarë të lartë të Këshillit Kombëtar të Sigurisë qëndruan për 2 ditë në Kosovë për të siguruar pezullimin e tarifave, ndërsa paralajmëruan shtimin e masave ndëshkuese nëse Kosova vazhdon të refuzojë kërkesat e tilla. Kërkesat amerikane kanë nxitur përplasje të brendshme në Kosovë ndërmjet të atyre që ngulin këmbë të dëgjohen këshillat amerikane dhe atyre që pohojnë se tarifat duhet të pezullohen, vetëm me garanci për përfundimin e bisedimeve me Serbinë me njojë të ndërsjellë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Vetëm gjatë vitit 2018 në Kosovë janë vrarë 6 gra brenda familjes, ndërsa janë raportuar mbi 1000 raste dhune të shumë fishta ndaj tyre. Organizatat që merren me mbrojtjen e të drejtave të grave në vend thonë se dënimet ndaj atyre që kryejnë vrasje janë shumë të ulta dhe shpresojnë që dënimi me burgim të përjetshëm për një burr që kishte vrarë gruan dhe vajzën vitin e kaluar në Gjakov mund të shërbejë si shembull i vënies së drejtësisë për viktimat e dhunës. Ose sjell raporti korespondentes son Eglira Blanca. Në gusht të vitit 2018 në këtë shtëpi në Prekoc të komunës së Gjakovës rreth 80 kilometra në perëndim të Prishtinës, u vra Valbona Marku Ndrecaj bashkë me vajzën e saj 8 vjeçare. Ajo u qëllua nga burri i saj me të cilin kishte 5 fëmijë në një martesë e cila ishte përshkuar me dhunë të vazhdueshme. Familja e Valbonës e braktisi shtëpinë pas ngjarjes tragjike, ndërsa ish burri i saj u dënua së fundmi me burgim të përjetshëm, duke shënuar kësaj edhe rastin e parë të dënimit të tillë në Kosovë për vrasje brenda familjes. Këtu në këtë vend është kryer vrasja, është vrarë Valbona me vajzën Klaren, familjarët kanë qenë brenda, dera ka qenë e hapur sepse ka qenë ditë natë gushti. I afërmi të ndjerës Losh Krasniqi thot se në këtë ngjarje të gjithë janë humbës dhe kjo duhet të shërbejë si shembull se dhuna nuk është zgjidhje e problemeve. Çdo njeri duhet ta merr parasysh se vdekja nuk ka kthem. Domethënë çdo gjë mund të zgjidhet derisa nuk ka dete humbja një jete. Dhe besoj që çdo shoqëri e cila nuk i ka vënë të drejtat e femrave në binar të barabartë, e shoqërive që ka stagnuar, kemi shtete cilat e dim, aty ku ka drejtat femrave, shoqëritë janë shumë më përparimtare. Valbona Marku Ndrecaj është një nga 17 gratë e vrara në 5 vitet e fundit brenda familjes. Sipas Tahire Haxhollit, shefe e njësisë kundër dhunës në familje në Policinë e Kosovës, numri i vrasjeve ishte shtuar në vitin 2018. Është përkeqardhje edhe kjo që shifra është edhe më e lartë e vrasjeve të rënda në familje, në krahasim me vitet paraprake. Vitin e kaluar total, shifra e rasteve që janë lajmëruar në Policitë të Kosovës ka qenë 1541 raste dhunës në familje, ndërsa vrasje e rëndë që është me kod penal, vrasja e personit që është në lidhje familjare është ngritë në vrasje të rëndë, kanë qenë 6 raste të vrasjes së rëndë,
ku kanë qenë këtu gra viktima. Dhuna e cila raportohet nga gratë është kryesisht e vazhdueshme dhe shumë fisht, thot zonja Haxholli. Viktimat kur të vinë edhe ta raportojnë rastin, nuk e raportojnë do me thamë veç një rasti që ka ndodhur një lëndem ose një rraje, po kur fillon me deklarue për dhunën që ka përjetu, është një dhunë cila ka qenë e vazhdueshme, është një dhunë cila vetë sa ka shku dhe të tensionu, të ngrit, po ashtu nuk është një dhunë cila shoqëru me dhunë psikologjike fillimisht, me dhunë ekonomike, me dhunë fizike, po ashtu edhe me dhunë seksuale. Adelina Berisha nga rrjeti i grupeve të grave të Kosovës thot se mungesa e edukimit është një nga shkaqet që çojnë në akte dhune. Po le të shpresojmë që tash me këto vendimin e gjykatës apelit për që ndryshoj vendimin e gjykatës themelore në Gjakov me rastin e vrasjes së Valbonës, atë le të shpresojmë që ky do të jetë një shembull edhe në të ardhmen edhe gjyqtarët tjerë do ta marrin këtë praktikë dhe do të shqiptojnë dënimet karshi veprave kriminale që ushtruesit e dhunës e ushtrojnë. Ajo thot se edhe trajtimi i rasteve nga gjykatat nuk është në nivelin e duhur, sepse dënimet ndaj burrave që kanë vrarë gratë janë kryesisht të ulta. Të punojmë ma shumë duke fillu prej fëmijëve tonë, të edukojmë, të respektojnë njëri tjetrin, të dinë se nuk është dhuna mjet për zgjidhjen e konflikteve, sepse pri ulëmtimeve tona kemi pa që shpesh tendenca e qytetarëve është ta përdorin dhunën për me eduku fëmijën, me disiplinu fëmijën, apo për me zgjidh konfliktet. Sipas organeve të rendit, brenda një viti në Kosovë raportohen mesatarisht 1300 raste të dhunës dhe pjesa më e madhe e tyre janë raste të dhunës ndaj gruas. Ndonse raportimi i rasteve të dhunës sipas veprimtarëve humanitar shënon rritje të ndërgjegjësimit për këtë çështje, rastet e raportuara nuk pasqyrojnë për masat reale të problemit, me që edhe mëtej në masë të konsiderueshme dhuna në familje trajtohet si problem i brendshëm që duhet të mbetet brenda mureve të shtëpisë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Gjakov. Në Shqipëri, drejtori i përzierim në Komisionin Evropian, Christian Danielson, tha sot se vendimi i opozitës për të hequr dorë nga mandatet parlamentare minon në mënyrë serioze rrugtimin e Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Këtë deklarant ai e bëri në përfundim të takimeve me drejtuesit e opozitës dhe kryeministrin Edi Rama. Ndërkohë, kryetari demokrat Lulzim Basha përsëriti se për opozitën nuk ka kthim pas. Ndiqni materialin e përgatitur nga korrespondenti ynë Armand Mero. Vizita e 7 eurodeputetëve të Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Evropian, të cilët përfaqësojnë krah të ndryshëm politik, ishte programuar prej kohësh. Objektivi i saj ishte vlerësimi i përparimit të vendit në rrugën e integrimit evropian përpara vendimit të Këshillit Evropian të qershorit. Por situata e tensionuar politike në Shqipëri zuri vendin qendror në takimet që ata patën në Tiranë. Sot në përfundim të vizitës, ata u shprehën me tone kritike ndaj zgjedhjes së opozitës për të hequr dorë nga mandatet parlamentare dhe pasojat që do të kishte për hapjen e bisedimeve për antarësim. Bojkotimi në vetvete i parlamentit nga përfaqësuesit e njerëzve përbën një sinjal shumë të keq, cënon besueshmërinë e shtetit dhe e kombit në tërësi. Nuk mund të ketë asnjë shfaqësim për të vonuar objektivin më të rëndësishëm kombëtar për shkak të dasive që lidhen me interesat partijak apo pikpamjeve të ndryshme. Eurodeputetët dënuan aktet e dhunës që janë regjistruar gjatë protestave të opozitës, duke u shprehur se kjo është kundër stabilitetit dhe besueshmërisë së vendit. Nuk është e mundur të thuash që kjo është protesta ime, njerëzit e mi, po dhuna nuk është e imja, deklaroi relatori për Shqipërinë Knut Flenkestein. Eurodeputetët thanë se Shqipëria ka bërë përparim me reforma dhe sidomos me procesin e rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Këtë ka kërkuar dhe Këshilli që të ketë një vendim pozitiv. Ne i bëjmë thirrje Këshillit Evropian të përqendrohet në këto fakte dhe që në qershor të ndezë dritën e gjelbër për hapjen e bisedimeve. Opozita akuzon qeverinë se ka ardhur në pushtet përmes votave të vjedhura fal lidhjeve të saj me krimin e organizuar dhe kërkon një qeveri kalimtare dhe zgjedhje të parakohshme. Por për eurodeputetin Tuna Kelam, Parlamenti është zgjedhur në mënyrë të ligjshme. Keni një qeveri legjitime, kështu që mendoj se përqendrimit e ideja e një qeverie kalimtare do të dëmtonte përqendrimin që duhet të keni për hapjen e bisedimeve.
ndërsa përfaqësuesi i Partive Popullore në Parlamentin Evropian, Cristian Preda, i cili tha se ka qenë si vëzhgues në zgjedhjet e 2017-s, përfundimet tona ishin se zgjedhjet shkuan mirë, nuk mund të themi tani pas një viti e gjysmë se nuk ishin zgjedhjet e mira. Reagimet ndaj deklaratave të eurodeputetëve ishin të menjëhershëm. Lëvizja Socialiste për Integrim u shpreh me tone të ashpra kundërshtuese, duke thënë se ndërkombëtarët nuk mund të përdorin dy standarde në vlerësimet e tyre. Për këtë opozita është në rrugë, për këtë opozita nuk do të lëvizë nga rruga dhe do vazhdoj të ketë gjithmonë një shami në dorë për të fshirë sytë e turbulluar që gjithë eurodeputetëve, të cilët e shohim që kanë pamundësi për të parë qartë për shkak të disa parave të cilat janë të gjithëfashme, po kanë vetëm një emër, janë para të pista. Ndërsa nga Shkodra, kryetari demokrat Lulzim Basha tha se detyra jonë është që me durim dhe vendosmëri të shpalosim të vërtetën dhe faktet që për një kohë kaq të gjatë janë helmuar nga propaganda e Tiranës. Prandaj përgjigjja ime është dhe mbetet. Mos më kërkoni asgjë që nuk do të pranoni për popujt tuaj. Qeveria nga ana e saj shprehu falënderime për qëndrimin e eurodeputetëve. Delegacioni i tyre foli troçfare, duke rënuar pik për pik çdo pretendim absurd për qeverira transitore, parlamente jo legjitime, ne nvizuan Sot në Departamentin Amerikan të Shtetit u zhvillua ceremonia e ndarjes së çmimit ndërkombëtar për gratë guximshme. Këtë vit u nderuan me këtë çmim prestigjioz 10 gra nga vende të ndryshme të botës. Ceremoninë e drejtoi sekretari amerikan i Shtetit Mike Pompeo, ndërsa zonja e parë e Shteteve të Bashkuara Melania Trump mbajti një fjalim ku vlerësoi rolin që kanë gratë në shoqëri. Çmimi për gratë të guximshme, i cili filloi të jepet nga Departamenti Amerikan i Shtetit për herë të parë në vitin 2007, nderon gra nga vende të ndryshme të botës, të cilat kanë treguar guxim dhe kanë patur rol të veçantë udhëheqës në mbrojtjen e të drejtave të njeriut, barazinë gjinore dhe përparimin shoqëror. Në ceremoninë e përvitshme që këtë herë drejtoi sekretari amerikan i Shtetit Mike Pompeo, ishte e ftuar nderi zonja e parë e Shteteve të Bashkuara Melania Trump, e cila mbajti një fjalim ku fillimisht vlerësoi arritjet e grave në Shtetet e Bashkuara. Ajo tha se Kongresi i Shteteve të Bashkuara ka sot numrin më të madh të grave ligjvënëse në historinë amerikane. Zonja Trump tha se gratë kanë një ndikim të fuqishëm tek ngjarjet që ndodhin në botë. Kur ajo e grave në historinë tonë vazhdon të na frymëzoj, është privilegj për mua të nderoj gra që kanë arritur suksese të shquara. Gratë që po nderojmë sot janë simboli kurajos, tha zonja Trump. Në mesin e grave të nderuara këtë vit është gazetarja nga Mali i Zi Olivera Lakic, e cila u vlerësua për arritjet e saj si gazetare investigative. Zonja Lakic është vënë në kërkim të zbulimit të rasteve të krimit dhe korrupsionit në vendin e saj, shpesh duke vënë në rrezik jetën. Pasi shkroi disa artikuj investigativ për kontrabandën e duhanit në Malë të Zi, ajo mori disa kërcënime anonime që të ndalonte punën e nisur. Më pas atë e sulmuan fizikisht, duke e qelluar me armë, por kjo nuk e friksoi Olivera Lakicin. Ajo është sot një gazetare e respektuar, një simbol për reformën e medias dhe sigurinë e gazetarëve në Malë të Zi. Mes grave të tjera të nderuara me çmimin prestigjioz gratë të guximshme janë Razia Sultana nga Bangladeshi, Nok Nua Po nga Birmania, Mumina Hussein Darar nga Djibouti, Mama Megi nga Egjipti, Kolonele Khalida Kalaf Hanna Altwal nga Jordania, misionarja Orla Trisi nga Irlanda, Flor de Maria Vega Zapata nga Peruja, Marini de Rivera nga Sri Lanka dhe Ana Aloy Henga nga Tanzania. Të nderuar teleshikues, përpara se ta mbyll, ju kërkojmë ndjes për materialin e përgatitur nga Tirana lidhur me vizitën e drejtorit për zgjerim të Komisionit Evropian. Transmetuam një material gabim. Këtu e kemi përfunduar emisionin tonë. Natën e mirë.